në këtë edicion do të ndiqni. Këshilli komunal për sigurinë në bashkësi diskuton për sigurinë në vend dhe për mbylljen e vitit shkollor. Për disa ditë që në fshatin Rogov ka munguar uji për ujitja, nga kompania ujitjes thonë se kjo ka ndodhur për shkak të disa problemeve të cilat janë sanuar sot pasdite. Pesjet e një fëmijë nga komuna Gjakovës aktualisht janë të sistemuar në familje strehuese. Mirëmbrëma, po fillojmë edicionin e lajmeve qendrore këtu në televizionin Syri. Antarët e Këshillit Komunal për Sigurinë në Bashkësi kanë mbajtur sot takimin aty të rregullt, në të cilin kanë diskutuar për sigurinë në vend dhe përfundimin e vitit shkollor 2023-2024. Është mbajtur mbledhja radhës së Këshillit Komunal për Sigurinë në Bashkësi në Gjakov. Në këtë mbledhje, raportin e zakonshëm para antarëve e prezantoi Major Mirazim Lumi, që njoftoi mbi gjendjen e sigurisë në komunën e Gjakovës për një periudhë 5 mujore. Duke ngritur paralele me 5 mujorshin e vitit të kaluar, Lumi tha se janë 745 raste në total të veprave penale, ndërka që i përket muajit maj ka pasur rritje të aksidenteve në raport me majin e vitit të kaluar. Gjithsej rastet në total për 5 muaj janë 745, ndërsa vitin e kaluar 723, që na vjen që do të thotë kemi pasur një ngritje të rasteve penale për 3%. Tani në muajin maj, pa qenë se po i referohemi më tepër, do të kemi pasur një zbulueshmëri të rasteve të veprave penale prej 73%. Ndërsa aksidente me dëme materiale, i kemi pasur 34, krahasu me vitin e kaluar kanë qenë 24, do më kemi pasur rritje të aksidenteve për muajin maj, ndërsa tiketat për kundërvojtje në komunikacion kanë qenë 1173, që muajin e kaluar të do më 2023 maj kanë qenë 1633, që kemi pasur 28% raste më shumë, do të pomloj tiketa më shumë. Nga të pranishmit u kërkuan detaje mbi organizimin e policisë për parandalimin e rasteve të natyrave të ndryshme. Kryetari i komunës Sardian Gjini tha se roli i policisë është i jashtëzakonshëm, teksa ngriti edhe një herë çështjen e parkimeve ilegale, sidomos në rrugën Nën Tereza, e po ashtu edhe dëmtimin e pronës komunale si një tjetër problematik shqetësuese. Definitivisht që po parkimet ilegale sjellin trafik janë një prej temave që i kemi na. E kemi përmend disa rrugë Nën Tereza që është shumë problematike, për shkak se nuk ka qenë dikur kulturë me unal me veturë për me bledh diçka, nuk ka qenë, unë kam jetuar këtë jetën në Gjakov, kur s'ka qenë. Është ndërtu një farë kulturë e çuditshme, nalen edhe hynë me bledh. Unë kam kërku për policisë Kosovës mos me i falë edhe mos me i eduku mo. Ka kalu koha e edukimit e tërheqjes, vrejtjes e faljes, se nuk besoj që ka njëri normal me dyma në kryqë nuk e di që s'ban punal që aty. Udhën, po nuk leodhen për atë punë, ka njës ma shumë dënime, e di që ka ma shumë dënime, po mendoj që duhet mos punal, më duhet eduku që nuk ban punal që atë rrugë, është vije kuqe, nuk ban punal në atë rrugë, së është problem. Qështë tjetër është dëmtimi pronës komunale. Kemi seriosisht dëmtimet pronës komunale, me siguri gjithë qytetarët e komunës Gjakovës dhe unit vetëdijshëm që thehen karrigat e parkut, dëmtohen kasetat e ndriçimit, çka do që është e dëmtueshme dëmtohet, edhe duhet me pas më tepër kujdes në këtë drejtim. Në anën tjetër, u raportua edhe nga Drejtoria e Arsimit, ku diskutua për disa nga rastet e dhunës në shkollat të ndryshme. Gjatë vitit ka pas disa raste, të cilat janë trajtu dhe izolu me njëherë, do më thonë raste të konflikteve mes nxënësve, për të cilat edhe policia Kosovës është e njoftuar, dhe të gjitha ka ndodhur për pos dy rasteve jashtë objekteve shkollore. Dy raste të fundit ka ndodhur në shkollën Yll Morina, që janë therje, dhe mes nxënësve dhe në shkollën Selma Riza, për të cilat janë marrë dhe të gjitha masat disiplinore si pas regulores për institucionet edukative arsimore komunale. Drejtoresha Randa Kumnova Baqi bëri të ditur që situata në komunën e Gjakovës është nën kontroll sa i përket rasteve të ndryshme që kanë ndodhur në shkolla të tjera të Kosovës me lojra virale vetëlënduese. Për momentin, policia është duke mbajtur takime me prindër në shkolla lidhur me një fenomen i cili ka ndodhur në shkollat e Lipjanit dhe Vushtrisë, raste të vetëlëndimit të vajzave në grup. Kemi mbajtur takim me gjithë drejtorët e shkollave, psikologë dhe policinë e Kosovës dhe në komunën tonë nuk ka asnjë rast të tillë deri më sot.
Në këtë mbledhje u kërkua që bashkëpunimi i mirë ndër institucional të vazhdojë në mënyrë që situata e sigurisë në komunën e Gjakovës të jetë e qetë. Zyrtarisht sot ka filluar sina verës dhe rëndom diaspora kthehet në vendlindje për pushime. E për ta përballuar këtë fluks, policia e Kosovës ka përgatitur planin operativ Vera 2024 me qëllim të mbajtjes së rendit dhe qetësisë në vend. Diaspora shqiptare rëndom verën e kalon në vendlindje. Për ta përballuar fluksin e tyre, stacioni policor në Gjakov ka hartuar planin operativ Vera 2024, i cili parasheh që mbarvajtja e komunikacionit rrugor dhe rendi e qetësia të jenë në nivelin e duhur. Kështu thot major Milazim Lumi. Në planifikimet e sivjesme kemi planifikuar që vërtet të jemi ma prezent në rrugë, në trotuare, në vende ku ka nevoj për policinë e Kosovës. Dhe besoj që në ardhin të fluksit të mërgjimtarve që do të vinë dot në Gjakov, mendoj që ne do të jemi të përgatitur dhe të dalim për kratë që në mënyrë që vërtet të pushimet e tyre të i kalojnë sa më të qeta dhe të relaksuese. Gjatë të gjithë sezonës verore, Major Lumi thot se prezenca policisë në të gjitha pjesët e qytetit do të jetë dukshëm e shtuar. Fokus do të kenë vërtet lirimin e trotuareve, zhvillimin e lirshëm të komunikacionit, mirë po duke pas parasysh që vërtet në komunën e Gjakovës e konkretisht në qytet është bërë rregullimi i rrugëve kryesore dhe rregullimi i rrugës në drejtim të pejes, shpresojmë që do të minimizohen pritjet në komunikacion, mirë po si do të qoftë ne do të jemi në të gjitha ullkryqet dhe si pas nevojës do më me patrola do të reagojmë për të zhvillu komunikacionin dhe për të mos pas probleme qytetarët gjatë sezonës verore. Edhe pse bashkëpunimi i policisë me qytetarët gjithmonë është në nivelin e kënaqshëm, Major Lumi kërkon që të mos hezitojnë qytetarët dhe për çdo gjë t'i lajmërohen policisë apo ekipës më të afërt që shën në qytet. Apeloj të gjithë qytetarët e komunës së Gjakovës që sa herë që kanë probleme në rrugë apo kanë nevojë për policinë, që vërtet të thrasin në numër 192 apo të drejtohen patrullës më të afërt apo stacionit policor më të afërt për të shfaqur brengën e tyre. Gjatë gjithë sezonës verore, sipas Lumit, pjesëtarët e policisë do të jenë në shërbim të secilit qytetar për të ofruar një verë të sigurt. Punimet në rrugën Shqiponia dhe degëzimet e saj kanë përfunduar sot. Në këtë projekt infrastrukturor janë shpenzuar mbi 130.000 euro. Kryetari Ardian Gjini tha se projekti në fjal ka përmirësuar dukshëm qarkullimin në këtë pjesë. Ka përfunduar ndërtimi dhe asfaltimi i rrugës Shqiponia dhe degëzimeve të saj që ndodhet në lagjen Qerim Jug. Kryetari i komunës së Gjakovës Ardian Gjini tha se gjithçka ka përfunduar brenda afatit të përcaktuar dhe bëhet fjalë për një projekt me vlerë 137.000 euro. Gjithçka ka shkuar në rregull dhe në afat jemi këtu në Qerim Jug, domethënë lagje e qytetit. Ka qenë një lagje komplet e paasfaltuar. Rruga Shqiponia dhe degëzimet janë diku të gjatësisë 1220 metra që kanë kushtuar 137.000 euro parafërsisht. Sipas kryetarit Gjini, në këto anë kanë mbetur edhe shumë pak rrugë të paasfaltuara për të përfunduar komplet infrastrukturën rrugore, që lehtëson dukshëm qarkullimin e banorëve që jetojnë këto. Ka disa ditë që në fshatin Rogovi ishte ndërprerë furnizimi me ujë që shërbente për ujitje. Miftar Shala, banori i kësaj zone, thotë se kjo situatë ju ka sjellë shumë të lashe, ndërsa nga kompania ujitjes Radoniçi Dugagjini thonë se kjo ka ndodhur për shkak të disa problemeve në sistemin e ujitjes dhe sot pasdite gjithçka është sanuar. Miftar Shala nga fshati Rogov ka të mbjellura mira shalqin, po e thot se rrëth 6.000 euro janë bërë dëmen nga se si pas ti, me shumë që një javë nuk ka ujë për të ujitur të mbjellurat. A i fajson kompaninë regionale të ujitjes Radoniçi Dugagjini, që si pas ti kanë bërë dëmet e konsiderushme, sepse nga temperaturat e larta dhe pa ujë shalqin janë prishur. Ma dje e thot se do të padis kompaninë për dëmet e shkaktuara. Që 7 ditë me sodi në ujë nuk ka. Neve uji, kur si e më gjendje tash në këtë kohë, që e dënë dëmës dëshëm uji, si e më gjendje me vadit që që shbohat, forma që shet. Edhe dëmë është shumë i madhë. Pa marë pa asysh që do të vjenë, dhe i kur do të vjenë. Dëmën e kemë te për të madhë,
1 euro një fidane e kem ble, sa është e shortune, që ne kushton mbi 4.000 fidane janë veçqet për cilë. Mbi 4.000 fidane. Mas mi logarit sistemin e loni, puna, gjitha. Kështu që së më ka me tjetër sen, për pas me pa dit Radonicin për domin që më ka bo. E si pas kryeshefit ekzekutiv të kompanisë për ujitje Radonici Dugagjini, Fidan Qufaj, kjo ka ndodhur për shkak se ka pasur probleme të cilat kanë qenë vështirë të riparohen dhe punëtorët e kompanisë kanë punuar natën e ditën derisa kanë zgjidhur problemin. Për momentin i gjithë tereni është në sistemin e ujitjes. Kemi pas defektin kryesor në gypin më të madhin, në gypin fi 1800 në fshatin Rezina, ku është vështirë edhe ndërhyrja, edhe punimet. Punëtorët kanë punuar në maksimumin e tyre deri në orët e mëngjesit, ku është ilustruar, ku do ta ilustrojmë edhe me foto dhe me video. Teren shumë i vështirë, teren shumë i keq edhe për intervenim dhe toka aty është shumë e rrezikshme edhe fermerët besoj që janë të njoftuar sepse aty gati çdo vit thuajse na shpërthejnë defekte aty. Pak kënaqësi për këtë situatë pati edhe një fermer, Gjeladin Kryeziu nga fshati Rogov. Ka qëllu shumë në atë fazën e lidhjes, domon që është ka lidh bastoni e është dëmtu, domon është dëmtu pashijet edhe vetë, që edhe i ka shtramnu copat, dvoglat i ka dëmtu, kret i ka dëmtu, në mund shkaktar është uji. Por, kryeshefi Qufaj thot se i kupton fermerët për situatën e ndodhur, por duhet të kupton edhe punëtorët e kompanisë. Ne mirë kuptojmë, mirë po ne edhe i kemi kryt gjitha punët, kështu që edhe nga hëna fermerëve kërkojmë, ne mirë kuptojmë pak matë malë. Nga kompania regionale për ujitja Radonici Dugagjini, thanë se janë përgjegjës për gjitha kërkesat e fermerëve të cilët kanë nevojë për ujitje. Pesjetë një fëmi nga komuna Gjakovës aktualisht janë të sistemuar në familje strehuese. Nga qendra për punë sociale në Gjakovë thonë se përkujdesja familjeve strehuese ndaj fëmijeve pa përkujdesje prindërore monitorohet vazhdimisht nga ana e zyrtarve të kësaj qendre. Në mesin e disa komunave që kanë familje strehuese, në Gjakovë aktualisht janë të evidentuara 6 familje strehuese të cilat kanë mision për kujdesjen e fëmijeve pa përkujdesje prindërore. Kështu ka bërë të ditur zyrtarja Trumza Lila Ukmata nga qendra për punë sociale në Gjakovë. Momentalisht si komune Gjakovës kemi 6 familje strehuese. Fëmijet në familje strehuese strehuhen në rastet kur ne si qendër kemi njoftim nga ndonjë institucion ojë që apo ndonjë person i cili e paraqet rastin për një fëmijë i cili është i keq trajtuar, i neglizhuar apo i lëmë pas dore, apo edhe fëmijët e braktisur që nga lindja, do të thonë i shikojmë rrethona dhe mundësitë e strehimit brenda familjes, do të thonë në strehim familjar. Nëse nuk ka mundësi, atëherë i dërgojmë në familje strehuese, ku caktohet menaxhiri rastit brenda qendrës për punë sociale dhe kujdestari ligjor i cili e përcjell fëmijë deri në zgjidhjen e statusit të tij. Ukmata gjithashtu thot se familjet strehuese kanë të drejtë të strehojnë disa fëmijë, por gjithçka varet nga paneli vlerësues. Një familje strehuese mund të marrë disa fëmijë varësisht nga rivlerësimi që i bëhet dhe që aprovohet në panelin brenda Ministrisë së Drejtësisë. Familje strehuese përcaktohen so kanë kapacitete dhe so fëmijë mund t'i mbajnë. Do të thonë ka familje me nga 3-4 fëmijë, me 2 fëmijë. E kur është fjala te pagesa që marrin këto familje për këtë përkujdesje, Ukmata thotë se ajo ndryshon nga familjet brenda farefisit në raport me familjet jashtë farefisit. Shuma për një fëmijë në strehim në familjen strehuese është 350 euro, ndërsa në strehim brenda familjes, do më thonë brenda farefisit, është 150 euro.
Bazuar në të dhënat e qendrës për punë sociale në Gjakov, aktualisht në strehim familjar, janë 46 fëmijë të sistemuar brenda farefisit, ndërkaq në strehim familjar jashtë farefisit janë të sistemuar 5 fëmijë, prej tyre një është vendosur në sos fshatin Prishtin dhe 4 të tjerë në familje strehuese. Të gjithë fëmijët e strehuar janë nga mosha 3 deri në 18 vjeqë. Adoleshentët, por edhe të rriturit, duhet të dinë se si t'i shfrytëzojnë rrjetet sociale, pasi që jo gjithçka aty pasqyrohet është e mundshme apo e vërtet. Kështu mendon sociologe Orhidea Himaduma. Rrjetet sociale nuk kanë qenë asnjëherë më të qasshme për grup moshat e reja se sot. Ekspertët thonë që qasja në rrjetet sociale dhe ajo se çfarë u servohet atyre shkakton dëme fizike dhe psikologjike. Sociologja Orhidea Himaduna thotë se jo gjithçka që adoleshentët dhe të tjerët shohin në rrjetet sociale është e vërtetë. Përmbajtjen nuk mundemi let me kontrolue dhe nuk mundemi me mot influencën që e bartë, po aqë ma tepër të këtë rejnë, me qenë se janë target pak ma sensitiv në qasjen edhe në influencën që e kanë, është moshareje, kuptojnë që shumë let është e influencushme, ju gjithë shka është e vërtet në rritës sociale, ne jemi shumë dvedishëm, po prapë se prapë një adult din me menajgjën dështë ta pak ma letë, për krasim me të rindës e me adoleshentët të cilin ndoshta marrin një shablon të tillë. Këtë mbetet në vedisimin ndoshta të adoleshentëve që me ditë qysh po i përqasen edhe sa po mashtrohen në thojza me thonë për se cili kontent që i shfaqet. Sociologja Himaduna thotë se ka format ndryshme se si të rinjtë dhe adoleshentët mund të shfrytëzojnë rrjetet sociale për qëllime të mira dhe edukative. Algoritmat janë të tillë që nëse ti veç me kërku diçka të tillë, një aktivitet të rinjve të shfaqen edhe dhjetra të tjerë që domosdo ka të bëjë edhe me një kontent të tillë të vetëdijimit. Të rinjtë kanë shumë pak sensin e hulumtimit edhe të kërkimit të një gjas, kështu që nëse zhvillojnë pak më tepër idenë që me kërku diçka dhe mësohen qysh me kërku diçka, po besoj edhe kjo ka më shku mandej më lehtë, se veç e dijen praktikën. Mënyra se si të rinjtë zgjedhin të ndërtojnë stilin e jetesës së tyre duhet të jetë ndryshe nga ajo që u plasohet në rrjetet sociale. Madje ata duhet të largohen edhe nga shprehja e ndikimit nga të tjerët për t'u pranuar në shoqëri. Aktualisht situata me vatrat e zjarreve të qëllimshme në komunën e Gjakovës është shumë e qetë. Mirë po nga brigada zjarfikësve apelojnë për kujdes të shtuar, sidomos kur sezoni i verës ka filluar dhe problemat të kësaj natyre ka pasur viteve të kaluara. Ngritja temperaturave dhe pakujdesia e individëve mund të bëhet shkak i ndezjes së votrave të zjarreve të qëllimshme, po për fat të mirë kjo javë ishte pak më qetë për zjarfikësit e Gjakovës. Hudhja duanit në zona malore dhe fushore ku zjarri mund të përhapet më shpejt, shihet si një rrezik dhe pakujdesi e madhe. Kështu pohon komandanti i brigadës së zjarfikësve Gjevdet Brahimaj. Për momentin në jemi në gatishmëri, kështu që jemi në dispozicion qytetarëve. Njerë për njerë situata nuk është e keqe, zjarë kemi ma pak, për mëndoj që ka njësë qytetarë, qatarët mu vedisu në këtë rast. Të rastën ndodhin ma shumë ditë tash është vakte i gronia që fshinjet, gari që së është ase, malijet, ma shumë edhe, si do mas bërlogjet ma shumë, që të jenë të vata. Brahimaj gjithashtu tha se për kundër fakti që ka mungesë të stafit brenda brigadës, zjarfikësit e Gjakovës janë në dispozicion për të gjithë qytetarët duke apeluar që kujdesi të jetë i vazhdueshëm, me qëllim që bashkërisht të ruajmë ambientin dhe mos të ketë vatrat e zjarreve. Apeli është të qytetarët, fshatarët që mos të zjarret të qëllimshme, cigaret, shkrepzat edhe barët që tash është vakti i tij ku sitin, të ato është, të këto është që mundet mu përhapë zjarën mas shumëti. Jemi në dispozicion e gjithë stafi, edhe pse kemë staf pak të munges, po kështu që na jemi nga dismëri. Brahimaj mes tjera është tha se gjithmonë më shumë është duke unë ngritur vetdia kolektive për parandalimin e votrave të qëllimshme të zjarëve.
Kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić do të takohen në Bruksel më 26 qershor për të zhvilluar raundin e ri të dialogut për normalizim të raporteve që ndërmjetësohen nga Bashkimi Evropian. Takimi u konfirmua nga zëdhënësi i BE-s Peter Stano. Ky takim i nivelit të lartë në kuadër të dialogut do ndërmjetësohen nga përfaqësuesi i lartë i bllokut për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell dhe i dërguari i posaçëm për dialogun Miroslav Lajçak. Për mbarvajtjen e raundit të ri të dialogut është rënë dakord gjatë vizitave që Lajçak zhvilloi në Kosovë dhe Serbi gjatë kësaj jave. Të hënën kombëtarja shqiptare do ta ketë një tjetër përballje të fortë. Kështu vlerësojnë disa nga qytetarët e intervistuar sot. Ata pohojnë se kombëtarja ka performuar mirë në dy ndeshjet e kaluara, por edhe përballja me Spanjën shihet më shumë vështirësi. Kombëtarja shqiptare që po na përfaqëson në kampionatin Europian 2024 është krenaria jonë. Kështu thonë disa nga qytetarët e intervistuar sot. Ata thonë se lojtarët kanë një performancë shumë të mirë, por gjithmonë kanë përballë ekipe të vështira. Madje ata nuk nguruan të flasin edhe për përballjen e radhës të kombëtares me Spanjën. Era se emri i mbarazin në shumë mirë. Vizmarene, se Spanja jemi të përgatitin shumë. A dhe me tash, tuk ato ke mirë performancë? Mirë. Mirë, që du mos ato që ndoje me Kroatin, ka qenë fenomenale. Gjithë që shë mëjtojmë, se na shumë kina ekë. Na mëjtojmë shumë moti, po tashësaja me spojen, e mërë një barëzim gjithë që shë. Barëzim ose vitore, po, unë bjë s'kina në, s'muj me upë. Të rinja, nëse e që lejtë, dush problem. E që shë vëdo të performanca? Mirë shumë. Mendoj që do t'jetë vështirë për Shqipërinë, sepse Spania është një ekip shumë i mirë, por Shqipëria ka luajtur gjithashtu mirë në dy ndeshjet e para. Ndoshta do të përfundoj 1-1. Shpresoj që Shqipëria të marrë një pikë nga kjo ndeshje. Pavarësisht rezultateve të arrira në dy ndeshjet e fundit, në këtë kampionat kombëtare shqiptare janë duke përkrahur mira tifoz nga e gjithë bota. Në vazhdim të ndjekim parashikimin e motit për ditët në vijim. Sot në bivendin ton kam vizutruar mot me djelë shoqëruar nga temperaturë cila ka lëvizur nga 21 e deri në 37 gradë Celsius. Mot me djelë dhe temperatura të njëjta pritet të mbaje edhe ditën e nesërme, ku minimalja ditës do të jetë 21, ndërsa maksimalja 37 gradë Celsius. Moti me diell dhe vranësira me temperatura që do të variojnë nga 21 e deri në 38 gradë Celsius parashihet të shoqërojnë ditën e shtunë. 19 deri në 36 gradë Celsius do të jenë temperaturat e ditës së diel, ditë e cila do të përcjellen nga moti i vranët e me diell. Moti me diell e ko paskohe me vranësira me reshë shiu parashihet për të hënën e javës së ardhshme, shoqëruar nga temperaturë 18 deri në 32 gradë Celsius. 17 deri në 29 gradë Celsius do të variojnë temperatura gjatë së martës, ditë e cila parashihet të shoqërohet nga moti i vranët e me reshë shiu. 17 gradë Celsius parashihet temperatura minimale gjatë së mërkurës, ndërsa maksimalja do të arrijë deri në 31 gradë Celsius, shoqëruar nga moti i vranët e me reshë shiu. Para së të ndajemi, të ndjekim edhe njerë titujt kryesor të këtij edicioni. Këshilli Komunal për Sigurinë në Bashkësi diskuton për sigurinë në vend dhe për mbylljen e vitit shkollor. Por disa ditë që në fshatin Rugov ka munguar uji për ujitja, nga kompania ujitjes thonë se kjo ka ndodhur për shkak të disa problemeve të cilat janë sanuar sot pas dite. Pesjet e një fëmi nga komuna Gjakovës aktualisht janë të sistemuar në familje strehuese. Këtu marr fund ky edicion qendror i lajmeve. Ju mund të vazhdoni të na ndiqni në televizionin Syri si dhe rrjetet tona sociale. Natën e mirë.